Gjykata kushtetuese rrogën e merr si roje të drejtave dhe detyrimeve themelore të popullit, ndërsa shpërblimin si shërbëtore besnike e mafjes qeveritare. Është ky modeli i ri i tre manjakëve me manikyr majtist. Edi Rama, Charles McGonigal dhe Alex Soros kanë thyer me kohë bravën e besimit publik dhe sot ligjet e rendit kushtetues në përvendime leshtore ku askush nuk e gjen fillin e Arianës, vizatohen me të zeza se rrobat e togave të zeza. Vizatohen më të zeza se rrogat e togave të zeza që kanë krijuar armiqësi me publikun dhe miqësi me kriminalët. Vendimet absurde të kushtetueses kanë krijuar dallgë absurdi ku anijet e logjikës kanë ndaluar udhëtimin. Kjo gjykata smisha speshke lë mirë me Ramën e mirë me Berishën. Si edhe qenë ka antikushtetues ndalimi i Sali Berishës të udhëtoja shtetit edhe i ligjshëm izolimin banes prej një viti. Drejtësia jonë i ngjan asaj pastrueses që në një rëndor mban fshesën për të fshirë provat e krimit në thesin e pasurive me tjetrin i bënd të menam dërshmëris, alla turka me dorë në zemër të përullur nderojnë këtë do kalon këtej edhe e pranojnë se peshorja e drejtësis është e prishur, e para e punësve gjukacit në gjepat e tyre, akuzohen se mbajnë pasuri me vlera më të larta se të gjithë kriminellet që kemi sot para drejtësis, por dihet se janë jo ashtë pasur sa ata që kemi në pushtet. Vendimet që askush nuk i kupton, që askujt veç mafjes nuk i shërbejnë, nuk janë ngarkesa për kamionin e drejtësisë, por për gomarët me samar të florin të oligarkëve, ku janë kthendur emrat e të paprekshmëve. Olsin e Xhibrakës, Angjëllin e Djajve që harlisen këtej, Lindën e Edit, Fridën e fondeve të BE-s, pilotin e Toyota Yaris, Oltën e resorteve luksoze, generalët e investimeve strategjike, ministra, deputet, kryebashkiak, zyrtar të lartë me duar në mollashet madhërisë së tij, Rama i tretë. I mbaj mende si dirigent të simfonisë korruptive pikërisht për fajin e gjykatës kushtetuese, që ligjin supreme përdor si kazino ku secili merr aty biletat e fatit. Këta kërma anadollak, këta ngordhallaq brenda shkëmbit të ligjit si ujqër të drejtësisë, kanë 12 vjet që han mish qingji dhe tallen me viktimat e veta. Fatzin mallkojnë fatin e tyre. Ulërin se notat e ligjit injorohen, se ritmi i dollarëve është në zi, se viktimat vishen me padrejtësi dhe hajdutët me mbi fuqi, jo se janë të zotët vetë për zhurm. Por t'i dëgjoj administrata e re Donald Trump, trumbeta po kumbon kreshtave të krishtlindjes, ku të gjithaj dutët kanë zëmprita të vrasin Jezusin, por po fryu këtej kjo furfuleja trumpiste, gjukatës kushtetuese që me një dorëfshe provat e krimit e me tjetërën i bënd të mena Amerikës, i prishen fajlet e financimeve sorosiane dhe do të navi pa tjetër një gjukatës i pastër edhe për gjukatësit e pistë.